Ministra Gjaçka për paranisje së debatit të hapur në Këshillin e Sigurimit, në kuadër të marrjes së tij në drejtim nga vendi ynë, në nënvizoi rëndësinë e tematikës së tij, rolin e organizatave rajonale, në zbatimin e agendës, gratë, paqja dhe siguria, për balltrazirave politike dhe marrjes së pushtetit me forcë. Ngjarjet e fundit në Ukrainë, Afganistan, Sudan, Myanmar ose Mali, duke përmendur vetëm disa prej tyre, kanë ndikuar në mënyrë drastike në perspektivat për organizatat e grave dhe avokatët e barazisë gjinore në këto vende. Angazhimet kombëtare për gratë, paqen dhe sigurinë janë ndërprerë papritur dhe hapësira qytetare është kurur në mënyrë dramatike. Roli organizatave rajonale në këto çështje që lidhen me agjendën për gratë, paqen dhe sigurinë është vërë gjithnjë e më i rëndësishëm, duke pasur parasysh rëndësin dhe kompleksitetin e sfidave me të cilat përballet komunitetin ndërkombëtar sot. Në kontekste të shënuara nga grushtet ushtarake të fundit, apo marrja e pushtetit me forcë, Gjaçka theksoi se debati i hapur ka një qëllim të dyfisht. Së pari, për të hedhur dritë mbi mangësitë e vazhdueshme në zbatimin e kuadrit normativ për gratë, paqen dhe sigurinë, së dyti për të mbledhur dhe ndarë përvoja dhe idet më të mira, mbi mënyrat se si Këshilli i Sigurimit ose organizatat rajonale mund të mbrojnë dhe avancojnë më tek të agjendë në situata të tilla, duke përfshirë mbështetjen e punës së grave, paqëndërtuese, organizatave të shoqërisë civile dhe të vëmë analizën gjinore në qendër të strategjive tona të parandalimit dhe reagimit. Në debatin e hapur të drejtuar nga Shqipëria, morën pjesë sekretaria e përgjithshme OSBE-s dhe përfaqësues nga Unioni Afrikan, Liga Arabe, Bashkimi Europian dhe UN Women.